Ka nisur nga Shiroka procesi I prishjes së ndërtimeve paleje. Një ndërtesë nisur ishte zinë duke për biznes, pasi sipas inspektorëve kishte një sipërfaqe prej 600 metër katror, ushim këtë të mërkur. Krahas forcave të rëndit, policisë bashkiake dhe inspektoriatit të mbrojtjes së territorit në bashkinë Shkodër, pjesa aksionit ishin edhe IKMT-si dhe efektiv të shqiponjave. Sipas zburimeve, në listë për prishje janë rreth 48 ndërtime, 40 objekte janë në Shkodër dhe 8 të tjera në zonën e Thethit. Në fakt Thethi ishte destinacioni I parë në listë, por si shkak I bllokimit të rrugës 2 ditë më parë inspektorët u kthyen mbrapsht duke lënë për një ditë tjetër. Në këtë kushte, aksioni u zhvendos në zonën e Shirokës. Prishja e këtij objekti nuk u shoqërua me kundërshtime apo debate. Një ditë më parë, procesi për prishjen e ndërtimeve pa leje u përshëndeti edhe nga ministri I Brendshëm Tauland Balla, I cili I përgëzoi policinë e Shkodrës për hetimin e fenomenit të ndërtimeve pa leje, si dhe vendosin para drejtësisë të inspektorëve të IMT dhe IKMT, si I bashkëfajtor për situatën e krijuar. Edhe të njëjtën pritet që aksioni të jetë në zonën e Shirokës për të ngjitur në Alpet e Premten, aty ku konsiderohet edhe si vatra më nxehtë për shkak edhe të kundërshtimeve që banorët kanë.